Kujt ke të drejtë? Asaj. Kujt i thua? Ata heqin qafe motra. Ti që zemra ime, ishe. Ishe, ishe. Tina. Zemra. E ba më para dy vitesh që hoqëm qafe atë rruspirën. Na do ta bëjmë prapë. Do ta bëjmë prapë sot. Prapë. Do të ne do të heqim qafe njërën. Ka Lukrecia, na jep një kështu. Ti e mban unë i bie. Po ku i ke çuar moj? Ju lutem, ju lutem, e bëni për mua, ju lutem, ju lutem. Pa tjetër me, pa tjetër. Ju lutem. Gjema. E dakord? Është vetë qafe kalem. Ë? Vetë qafe kalem. Me jo, s'merret. Po mo. Është po ma. Është e mi. Ah. Dhe ndajmë jo, ndajmë bashkë, ndajmë bashkë. Vetëm se ka tjetër. Me Gjema. I serioz të një për të së të së të shumë. A ban. A ban. Ke kështu ti të përglon? Ja, jam të më falë tash. Aldo, rregullo mikrofonin. Lukrecia moj. Lucrezia, Lucrezia, no, Gemma, Gemma. Nuk e di çka kanë fol, po teknikisht ajo s'do merret më. Nëse ajo s'merret më. Do merret ajo s'ka nga të futet. Po jo po s'merret. Landa. Ja, ja, Do të Gemma në mes. Ja ka blloku lojën, ja ka blloku lojën edhe opinionisti edhe është bërë e qartë tani që është vetëm për lojë. Nuk bën dot hapa të tjera. Plus me këtë ishte konfirmim kjo që tha Rozi, as kjo s'merret me ty, ato flejnë gjithë natën bashkë, kanë fol diçka. Kanë arritur Mirë, kanë pas arritur një ke konkluzion. Po Si t'jena atë? Roza. E bashkë bot gol. Jo të intereson akoma jo. O Lucrezia! Si siren, pylli. Fillon vjen ora 10, hapesh Ajde, vet. sorry se të jap ato. Fal, ku është Lucrezia? Fillon të hapen gjonat vet, hapen. Lucrezia e ke këtu para, po nuk dëgjon. Se tani me moshën. Lucrezia! Unë kthej Kish pranë mesazhe për Laertin Unë kthej kokën vetëm kur vjen era lek. Të gjithë neve na pëlqen ai zotnia se është xhentil. Tani. Po e pa atë Valbon. Të vi nga anët tona. O Lucrezia. Lucrezia mos trego. Bianca po më thot që po e Asnjë pseudonim që shkruajmë. Fare. Po e zura Valbona. Anja Dervishi 7. Jolanda. Çfarë çfarë do i bësh Bonës Lucrezia? Edhe një herë, Bianca po thot që Lucrezia po e zuri Bonën, se Bona është do Laerti. Dhe Lucrezia do më shumë Laertin se Qa Bonën. Danja është për mua. O Danja! Bardha dhe bjonde, jam Biancën ta harrosh e dashur. Bianca është Ajo është e gjysma akoma. Jotja, Është vetëm e imja. po do të thysh gishtin. Ma duroj. Do më Ta ndalini thysh murin gishtin. jo. Do të të Wow, e pas. O degenerum sot në. Do çka kom që